I ftuar në studio është gazetari Arjan Cani. Mirë se erdhe, Cani. Mbrëma, faleminderit Mirela. Si e ke ndjerë këtë ngjarjen e Parisit? Ke jetuar në Francë, një Francën e përditshme? Po, sigurisht, unë në fakt kam jetuar në Francë mbi 20 vite më parë, kështu që nuk është fare e njëjta Francë që ka qenë atëherë sigurisht. Sa jetove, sa kohë kalove në Francë? Kam jetuar 4 vite gjysmë 5 vjet. Në Paris, sigurisht që e njoh mirë, po të referohem asaj kohe periferitë e Parisit, atë që francezët e quajnë les banlieues, do të thonë periferitë ku sigurisht me kalimin e gjithë këtyre viteve unë jam rikthyer atje, sepse unë nuk ri dot pa u rikthyer dhe kam parë që sidomos Parisi verior, veri lindor, është një zonë tmerrsisht e vështirë për tu jetuar. Atje mund të flitet tashmë pa frikë për geto, po për geto të vërteta, jo geto kështu me shaka. Atje në masën 90 sa përqind janë vetëm të huaj që jetojnë, do thotë më shumë shumica e tyre janë magrebin, do të thënë janë nga Afrika Veriore. Në Francë quhen arab, për të mbledhur të gjithë bashkë. Sigurisht ka dhe francez me origjinë franceze, po themi, le ta quajmë kështu, po ata janë shumë pak. Kështu që gjendja atje është tmerrsisht e vështirë, sigurisht që është një pjesë e realitetit që nuk jepet në media, jepet shumë pak. Unë dua të kujtoj këtu që kur Sarkozy ishte në pushtet, që ishte president para disa vitesh, pati një revolucion, le ta quajmë revolucion, ishte një protestë në fakt, pikërisht nga periferia e Parisit, nga ajo zonë e Parisit, ku dogjen makina, u thyen shtëpia, u bë një dhunë e papar, pati dhe të vdekur në atë kohë. Me mira, se thuash, emigrantët cilët godisin policinë e tjerë. Sigurisht nuk pati këtë lloj reagimi që pati kjo ngjarje e fundit, sepse ngjarja e fundit ishte, se thuash, ishte makabre për nga mënyra se si u bë akti, dy njerëz që shkojnë dhe futen në redaksi dhe vrasin disa gazetarë, të cilët bëjnë punën e tyre në thelb. Bëjmë punë e tyre, po ti po më tregon një Paris ku duket se si mund të jetoj bashkë në Paris një revist që bën një karikaturë dhe tallet pafund me Muhamedin, duke ditur ndjeshmërinë e komunitetit islam me këtë realitetin tënd. Çfarë duhet bërë që këto dy realitete të mos vrasin njëra tjetrën, ndoshta mos ta pranojnë njëra tjetrën, po jo ta vrasin njëra tjetrën dhe të thonë ti jeto aty ku je i qetë dhe unë të jem i lirë të bëj këtë timen. Se më duket si e pamundur të jetojnë këto dy realitete bashkë. Unë mendoj tashmë është vonë. Keni parasysh, Mirela, që bëhet fjalë për brezin e 3 të 4 në Francë emigrantët. Ata janë njerëz që kanë lindur atje. Nuk kanë ardhur tani, pra vrasit vëllezërit Kouachi apo Koulibaly. Ata ishin 3 çuna që kanë lindur në Francë. Pavarësisht se ata ishin mysliman, besonin te Islami të gjitha këto. Po ata kanë lindur atje. Pra, është e pakonceptueshme të imagjinosh që këta njerëz, se thuash, të mos jenë pjesë e këtij vendi. Ata janë pjesë e këtij vendi. Problemi vetëm unë kam menduar gjatë të ditë në fakt, nuk është utopi dhe është i gënjesh njerëzit që do ju thuash që pas sa ngjarje tani gjërat do shkojnë mirë, që pas sa ngjarje do kemi një Europë tjetër, nuk besoj do kemi një Europë tjetër, që pas këtij manifestimit të madh që u bë, ku u mblodhen rreth 3 milion njerëz në gjithë Francën, Europa do ndryshojë, tani ditë më të mira na presin. Unë nuk besoj në të gjitha këto. Unë nuk mendoj që tubimet e mëdha mund ndryshojnë gjërat, ato thjesht janë një ndihmë psikologjike për t'i thënë kundërshtarit në thonjza që ne pala tjetër jemi këtu, pra nëse një ditë do duhet që ne t'ju përgjigjemi me forcë, do ju përgjigjemi me forcë, pra në një mënyrë është thjesht një element psikologjik, nuk e zgjidh problemin. Problemi vërtet në Francë janë getot, siç thash përpara. Kur them në Francë kanë fjalën për metropolet e mëdha, Paris, Lyon, Bordeaux. Unë mendoj që do ketë fatkeqësisht e them të gjë. Vrasjet nuk mund të ndalen. Do ketë vrasje të tjera për arsye të tjera. Charlie Hebdo do vazhdoj të nxjerrë Muhamedin në faqen e parë, Muhamedin sigurisht me atë kapelen e cila më shumë i ngjan një organi tjetër se sa i kapele. Pra, në një farë mënyrë kjo histori do vazhdojë, vrasjet do vazhdojnë. E rëndësishme është që pas viktimave, fatkeqësisht, askush do të ndodhet në vendin e tyre, sepse në fakt për ata njerëz që u vranë sot qajnë, jam i bindur vetëm familjarët e tyre, dhe ndoshta miqtë e afërt, dhe sa pjesa tjetër duam apo s'duam ne nxjerr përfitime ose jo nga kjo ngjarje. Për shembull, unë kur pas parakalimin e madh që erdhën gjithë përveç Obamas, gjithë udhëheqësit në Paris dhe parakalojnë atje, sigurisht që unë nuk është se u entuziazmova shumë dhe thash tani shpëtuam.
Jo, unë atje kuptoj që tani është me thjesht, që se perëndimi, pjesa Europës perëndimore, do i shpallë një luftë. Nuk ishte pak hipokrita ajo në rreshtin e parë, diku ishte Benjamin Netanyahu, diku ishte presidenti palestinez. Një konflikt izraelito-palestinez që në qoftë se do t'i kthehemi, është kërthiza e gjithë problemeve. Ishte pak ironike, do me thënë, me njerëzit që shohin përtej dhe lexojnë përmes rreshtave. Po, sigurisht, po, vetjeta është kështu. Vetjeta është kështu. Sigurisht që ata janë kundërshtar, atje prapë do ketë luftë. Por pas here, këto ngjarje bëjnë që ata të duken sikur janë në krah të njëri tjetrit. Thash, duhet përgatitur, unë mendoj që nga çdo fatkeqësi që ndodh në këtë botë, Mirela, duhet përgatitet një ardhmë. Çfarë duhet të bëjë sipas teje Franca, nëse ka një regulator që mund ta zbusi këtë ndarjen, që thua ka një regulator që këto getot jenë të përfshira, të ndjehen mirë atje, ose të ndjehen mirë në Francë, të ndjehen mirë. Mos të jenë armiqësor, se është ajo që thua ti, është brezi i dytë ose i tretë, njerëz i lindin. Po. Dhe përsëri e urrejnë atë vend deri në vrasje. Nuk është se urrejnë vendin ata, Mirela. Jo, këto ekstremet ose lirin e tjetër. Këta njerëz në përgjithësi, po ti referohesh statistikave që nxjerrin institutet serioze në Francë, këta njerëz përgjithësi, arabët le t'i quajmë kështu, ose franko-arabët, këta janë njerëz që përfitojnë, kanë përfituar dhe vazhdojnë të përfitojnë nga sistemi francez, i cili duhet thënë që është një sistem goxha tolerant për të huajt. Për shembull, mban me asistën sociale, kur ata nuk punojnë, kanë përfitime, sa më shumë fëmijë të lindin ata, aq më shumë para marrin familjet e tyre. Pra se thuash, në Francë ata kanë gjetur një lumturi ekonomike, le të themi, që edhe pa punuar, ata sigurisht jetojnë, gjë që në vendin e tyre është shumë e vështirë. Kjo dhe shpjegon faktin sepse ata vinë në mas. Kështu që në këtë pikë pamje ata nuk urrejnë Francën, ata të mirat e Francës i marrin. Problemi është që ata, unë e kam të vështirë të imagjinoj, që mund të integrohen brenda të ashtu quajtura vlera franceze, vlera europiane, po themi. Sepse ata janë të mbrojtur dhe janë, si thua, ideologjia e tyre është Islami, në pasere, besimi i tyre është shumë i fortë, flasim për ata që janë besimtar. Kështu që normalisht unë nuk shoh se mund të ketë ndonjë progres ose mund të ndryshojnë gjërat aq më tepër në një të ardhme të afërt. Unë mendoj që sa më shumë të krijohen republika islamike në Francë, ne di quajmë republika islamike në thonjza, pra geto ku ka shumicë myslimane, unë them aq më rrezik dhe aq më risk do të ketë për një konfrontim civil mes grupeve, mes komuniteteve në Francë. Dhe fatikisht trendi, fatkeqësisht, trendi është ky. Po ta vini re sot e brend francez ose franko e brend, le t'i quajmë kështu, sot po ikin nga Franca. Po të shohësh shifrat e fundit, ata po largohen, po kthehen në Izrael. Jo se në Izrael janë më të sigurt, sepse dhe atje ka kamikaze, shpërthejnë. Problemi është që po shkojnë të paktën në vendin e tyre, sepse në Francë ata kanë pamundur të jetojnë, sepse atje komunitetet janë bërë, se thuash, janë bërë mye, thonë francezët, pra janë bërë duhet të gjej fjalën, janë bërë autik. Pra atje nuk ka më komunikim. Mungesa e komunikimit, pra unë nuk besoj që janë arsye ekonomike, Mirela, edhe pse ka shumë studios dhe analistë që ja vënë ekonomisë gjithën të që ndodh, unë mendoj që ka arsye të tjera, që nuk janë ekonomike, për të kuptuar këto që po ndodhin atje. Okej. Ishte edhe delegacioni shqiptar. Ty çfarë impresioni të dhanë 4 përfaqësuesit e komuniteteve duke ecur në një nga rrugët e Parisit, njerëz që duar trokisnin bravo? E pe besoj video. E pash, po. Kjo hyn te ana emotive, se thuash, kjo botë është e ndarë, ka shumë njerëz që jetojnë vetëm emocionalisht, ka njerëz tjerë që jetojnë racionalisht. Sigurisht që kjo është pjesa emocionale e kësaj historie, dhe sigurisht që ajo duhet sepse njerëzit e pas here në shumicën e tyre kanë nevojë të gënjehen, kanë nevojë të kenë ëndra, dhe nuk është gjë e keqe të kesh ëndra. Unë mendoj që shfaqje të tilla janë të mira, sepse në fundit ka një pjesë të njerëzve kudo, jo vetëm mandej, por edhe në Shqipëri, që kanë nevojë të jetojnë me disa perceptime. Për shembull, perceptimi që këtu ata 4 njerëzit e fesë që dolën atje, janë të bindur që ata janë shok me njëri tjetrin, që ne jetojmë në harmoni fetare të gjitha këto, dhe nëse ka shumë njerëz që besojnë këtë gjë, unë them është gjë shumë e mirë. Sigurisht që unë nuk dua fare të futem se analize, sepse për mua e rëndësishme është që njerëzit të jetojnë edhe pse duke mos e dashur njëri tjetrit, të mundohen të bashkëjetojnë me njëri tjetrin, secili në atë këndin e vet. Më duk pak
sigurisht që më duk pak e stisur e gjitha kjo, sepse kur mendoj për shumë Baba Mondi, po t'ishte Baba Reshati do ishte ndryshe, se Baba Reshati kishte një tjetër imazh për Bektashin, ose për shembull Baba Reshati s'është më, okay, Baba Mondi do shkonte. Ose për shembull këtë tjetrin myslimari nuk e njihja kush ishte. Personazhe pothuajse të panjohur, ose për shembull në vendi Janë Ullatosit ishte një prift ortodoks tjetër që ishte i panjohur. Pastaj thuash, nuk u përfaqësua me figura dinjitoze të komiteteve fetare në Shqipëri. Për shembull, ajo do kishte më shumë vlerë, kam përshtypjen. Mjekra e Baba Mondit, për shembull, e Baba Reshatit, më fal, unë mbaj mend ishte shumë e bukur se sa kjo e Baba Mondit. Do thuash Arjan për shënsikat do detaje. Sepse unë mendoj që ka një dimension estetike gjitha kjo. Për shembull, po të ishin ata pra të është makjazh për ty e gjitha kjo, domethënë. Sigurisht që është e gjitha pjesë e makjazhit. Patjetër që është makjazh. Të thash, nuk dyshon asgjë të nesërmen e jetës tonë kjo gjë. Kjo thjesht duhet vetëm për një çast që shumë njerëz të gëzohen. Sa mirë, ke parasysh, po vetëm është një çast, është një iluzion. Po, por kryeministri Rama me 3 lapsat me ngjyrat e flamurit francez. Më thanë që kishte ide të vjedhur, por do ta them të gjë. E ka vjedh diku, doli lajmi në internet, ishin diku 3 lapse që e ka marrë diku, por bravo i qoftë, është brillant për të vjedhur gjëra, ide të tjera që janë të vetat i vjedh në mënyrë të papar, dhe për këtë unë i them bravo, po vërtet. Sepse gjithë pyetja është kjo, që të gjithë vjedhin, se që nga Aristoteli dhe Sokrati, pra që në atë kohë nuk është se njerëzimi po bën gjëra të reja, ne po atje jemi, tek ata, atje kemi mbetur. Thjesht forma ndryshon. Rama u tregu i mençur sepse bëri atë që nuk e bëri asnjë udhëheqës tjetër. Vodhi një ide, ndërkohë që mund të kishte vjedhur një president tjetër ose një kryeminist tjetër në gjithë atë moritë. E bëri ai, pra e bëri për të rënë në sy. Është i papar për të rënë në sy. Sigurisht që ata që nuk e njohin impresionohen, por ne që e njohim, ta vjen për të qeshur. Po shkren akujt mes teje dhe Ramës? Mes meje dhe Ramës, jo. Jo, sepse unë kam vite që nuk kam asnjë komunikim me atë. Kështu ka zgjedhur ai, pastaj kështu kam zgjedhur dhe unë. Dhe nuk ka asnjë akull të shkëp, por ndërkohë nuk është se ka akull të ngrirë. Ka përshtypjen se nuk ekziston asgjë midis nesh. Pra, as vulkani i nxehtë dhe as akull i ngrirë, nuk ka asgjë absolutisht. Qartë. Në një analizë në këtë studio dikush më tha që Rama bëri shumë mirë që vajti me ato lapsat e tjerë, por i ngjan tha atij njeriu që në shtëpinë e tij i pikon çatia ka 14 probleme të hapura dhe shkon dhe jep leksione në shtëpinë e fëmijët që i ka ndodhur një ngjarje. Ti si e shikon këtë, duke pasur parasysh Ramën kryeministër në vend dhe Ramën me një prezantim shumë dinjitoz dhe elegant, le të themi, ala francez në Francë? Unë mendoj që mund të bëhen dyja paralelisht, pra edhe mund të pikojë çatia, po ndërkohë mund të japësh edhe mend në një shtëpi tjetër. Kështu që unë mendoj që në rolin që ai ka si kryeministër, unë mendoj që ai në fakt po bën atë që duhet të bëjë një kryeministër i ditëve të sotme, që të krijojë një imazh për vendin e tij, pavarësisht se ç'gjendje është vendi i tij, të krijojë një imazh sa më të mirë, kudo që të jetë. Kështu që nuk besoj se është ndonjë kritikë që duhet i bësh Ramës. Rama mund të kritikohet për shumë gjëra, por jo për këtë. Ka të merret të papara në këtë vend që mund t'i thuash Ramës, po jo sepse mund duhet të kaloj një imazh të mirë në Francë ose diku tjetër, mua më duket gjë normale kjo gjë. Domethënë, nëse unë do merresha me Ramën sot, do merresha fare me këtë pjesë. E qartë. Unë do merresha me Ramën, i cili në këto momente duam ne ka shenja se po e lë qeverisjen të rrshkas të duart të njerëzve të fortë, në duart pra se thuash të implikuar në duart të njerëzve të dyshimt, për të cilët dhe media ka frikë të flasi. Kjo po që është një problem serioz, që është shumë aktual, po të shofësh edhe dhunën dhe terrorin që po ndodh sot në Europë. Pra, pikpyetja e madhe që shtrohet në këto raste, Mirela, më fal që po e them, është kur do vi momenti që qeveritë të bëhen sa më të qeta, sa më të urta, që të qeverisin, të jenë sa më modeste, të jenë sa më pak arrogante, dhe të mos krijojnë idenë që po qeverisin me njerëz të fortë, me njerëz të dhunshëm, me njerëz me precedent penal etj. Për mua ky është problemi themelor që sot shoqëria shqiptare do ta ketë në fokus. Këto pastaj punë lapsave, mënyra se si ai gënjen francezët dhe të gjitha këto, unë them hallalja bëv zoti nëse arrin të gënjej francezët, po të gënjej, ti luaj fen nga mëngjesi në darkë, sepse francezët Mirela bëjnë të njëjtën gjë në vendin e tyre, i japin njerëzve dhe botës një imazh në fakt i cili nuk është i plot. Të fola në fillim dhe me këtë do ta mbyll ndoshta këtë ide, që Franca nuk është ajo që ne shohim në ekran, ose Parisi më mirë, ose metropolet e mëdha, po është një Paris tjetër, Parisi i periferive të tmerrshme, ku
ku po të shkosh, po të futesh në ato zonat, ti nuk je asnjëherë e sigurt ose i sigurt që mund të kthehesh pra mbrapsht. Ai të vështira janë, unë kam jetuar atje dhe di se për çfarë po flas. Në qoftë se ti do shkosh natyrisht në Francë, më the që ti shkon her pas here në Francë. Unë shkoj gjithmonë sepse më malli për atë vend, është vendi i gjuhës që Do të ndryshoj gjë ngjarja e Charlie Hebdo's në marrëdhënien tënde me Francën? Nuk besoj se do më ndryshojnë ndonjë gjë të madhe, të drejtën. Vetëm gjë që mora vesh tani nga një miq i që kam atje, është që atje francezët janë trembur shumë. Janë trembur jashtë pas sa historie, nuk dilnin në rrugë. Disa ditë po pas mërkurës që ndodhi ajo, po nuk dilnin fare në rrugë. Se me amerikanët ndodhi e kundërta mbas 11 shtatorit, me flamuj, në mënyrë patriotike. Jo, unë nuk kam qenë, por unë e kam parë dhe ndjek këtë. Kur ju ndodhi një gjë, amerikanët dalin në rrugë, janë patriot, flamuj të tjerë, ndërsa dolën edhe këtu, po dolën të dielën, të shtunë diel. Po vras orët e para pas masakrës. E qartë. Pati një tërheqje në shtëpi të njerëzve, kënaqësisht u terrorizua për çast, nuk është gjë e vogël. E qartë. Unë të falenderoj shumë, Cani e gjithmonë i mirëpritur në studion tim. Falenderit ty. Ishim me gazetarin Arjan Cani. Një sigël sërish në studio.